Çfarë humbi bota me dobësimin e muslimanëve? Veçantitë e qyteterimit Romak. Ishin romakët ata që i trashëguan grekët, madje duke u akaluar atyre në fuqinë dhe sistemimin e perandorisë së tyre, në shtrirjen e saj dhe përgatitjet ushtarake. Pa i arritur ata në dituri, filozofi, letërsi, poezi, edukim, diplomaci, qytetrim, fusha në të cilat grekët kishin shënuar arritje të shumta dhe ishin shumë përpara popujve të tjerë. Ndaj këta, ju nënshtruan grekëve në dituri, mësuan në sofrën e tyre, si dhe përfituan nga diturit, filozofit dhe idet e tyre. Leki thot, grekët kishin një pasuri të madhe në dituri, të cilën e krijuan dhe e shtuan me kalimin e shekujve, ndërsa Roma ende ishte në stadin e saj ushtarak, duke mos pasur asnjë gjurm kulture në të, madje gjua e saj ishte kufizuar thjesht në shprehjen e kuptimeve dhe ideve të larta. Kështu pra, romakët u mundën si pasoi e prapambetjes dhe mangësive të tyre në dituri, duke u dorëzuar dhe përulur para qytetërimit grek, i cili mbizotronte politikën. Kështu pra, romakët vazhdonin të magjepsur të merrnin nga grekët në çdo fushë të shkencës. Historianët e hershëm romak i shkruanin librat e tyre në greqisht. Greqisht e vazhdoi të jetë gjuha e shkrimeve të tyre deri në kohën kur poetët romak filluan të shkruajnë poezitë e tyre në latinisht. Ky nënshkrim nuk ka qenë vetëm në shkencën e të shkruarit dhe letërsisë, përkundrazi, qytetërimi grek ishte dominues ndaj atij romak në çdo fushë të jetës. Kështu romakët u bën imitues të grekëve, duke u krenuar dhe duke u argëtuar me këtë. Në këtë mënyrë, filozofia dhe kultura, madje vetë mendësia greke ndikoi te romakët, duke depërtuar dhe qarkulluar tek ata si shpirti dhe gjaku. Romakët me natyrën e tyre europiane nuk dallonin shumë nga grekët në veçantinë e tyre natyrore, përkundrazi, ekzistonte një ngjashmëri e madhe mes dy popujve. Në besimin në gjërat e perceptueshme, në vlerësimin e jetës materiale, si dhe në dyshim e më dyshi në fe. Vendosmëri të pakët, paqëndrueshmëri në bindje, në vlerësim dhe mos përfillje të sistemit fetar dhe kushteve të tij, në krenari dhe fanatizëm me ndjenjën e nacionalizmit, shtove të shkëtyre dhe agresionin me dhunë dhe respektin e tepruar ndaj forcës që shkonte deri në kufit e adhurimit dhe shenjtërimit. Historia na dëshmon që romakët nuk kanë patur një besim të rënjosur në fenë tyre dhe unë justifikoj plotësisht ata për këtë gjë. Pasi sistemi fetar mitik e pagan, që ishte përhapur në Rom, me vetë natyrën e tij e bën të detyrueshëm dyshimin, paqëndrueshmërinë dhe dobësinë e besimit. Kështu sa herë që bënin përpara në dituri dhe mendjet e tyre, kthjelloheshin, bëheshin edhe më mospërfillës ndaj fesë. Ndërkohë që nga dita e parë ata vendosën që Perëndit nuk ishin punë në politikë dhe në çështjet e kësaj jete. Ciceroni thot, kur aktorët i gjatë roleve të tyre recitonin poezi në të cilat shpreheshin që Perëndit nuk kanë punë të ndërhyjnë në jetën e tyre, njerëzit dëgjonin me vëmendje dhe gjithë dëshirë. Ndërsa Agustini shprehej, romakët pagan i adhuronin perëndit e tyre në tempuj, ndërsa talleshin me ta gjatë aktrimit. Kësisoj, feja romake e humbi autoritetin në përfaqësuesit e saj. Uftoi ndjenja fetare në zemrat e njerëzve, ajsa këta dolën haptas kundër perëndive deri duke u tallur me ta në ndonjë rast. Kështu feja nuk ishte asnjë ndikim në moralin e shoqërisë, në politikën dhe administrimin e saj. Ajo nuk i zotronte ndjenjat e tyre, prirjet, dhe as nuk i kontrollonte dëshirat dhe sjelljet që ata kishin, sepse nuk ishte fe që sundonte shpirtin dhe që buronte nga thellësitë e zemrës, po thjesht një traditë si çdo traditë tjetër, ndërsa ishte politika ajo që diktonte qenien e saj, qoftë edhe si përfaqësisht, vetëm emër. Leki thot gjithashtu, feja e romakëve i kishte bazat e uni dhe nuk synonte asgjë më shumë se mirëqenien e njerëzve, shpëtimin e tyre nga lodhjet dhe mundimet. Dëshmia më e mirë për këtë është shfaqja e qindra heronjve të mëdhej ndër romakët. Mirë po, asnjëri prej tyre nuk ishte indiferent dhe mos përfillës ndaj jetës së kësaj bote dhe kënaqësive të saj.
Nuk ka shembull në historinë e romakëve që flet për vetë flijim dhe sakrifikim nga anë e tyre, dhe të mos vësh re që feja aty nuk ka kurfar ndikimi përkundërzi, gjithçka bëhej mbi ndjenjen e adhetarisë. Dukuria që i dallon romakët nga popujt e tjerë të kohës së tyre madje edhe nga ta më pas, dhe që u bë feja dhe simboli i tyre është shpirti kolonizues dhe materialist si dhe kërkimi jetës materiale. Është pikërisht kjo gjë të cilën e trashëgoi Europa e sotme dhe para ardhësit e saj romak, të cilët i zëvendësoi më së miri në këtë trashëgimi. Mendimtari musliman austriak Muhammed Esed në librin e tij Islami në udhë kryq shpret mjaft të bukur tek thotë: Mendimi që mbizotronte në perandorinë romake ishte nënshtrimi ndaj fuqisë së saj, si dhe shfrytëzimi popujve të tjerë në interes vetëm tat dhe ut romak. Njerëzit që drejtonin dhe administronin këtë perandori nuk qëndronin as pak larg dhunës dhe ashpërsisë me të cilat ata kërkonin të realizonin jetën e rehatshme dhe të këndshme për klasën e dalluar. Ndërsa ajo që kemi dëgjuar dhe është bërë njohur mbi detësinë e romakëve, duhet të theksojmë që u përkiste vetëm atyre. Kjo sjellje dhe mënyrë jetese nuk mundet të ngrihet mbi bazat të tjera përveç se mbi konceptimin e pastër material të jetës dhe qytetërimit. Dhe megjithse materializmi tyre ishte i shkrirë, disi me shijet logjike, prapë së prapa ishte larg të gjitha vlerave shpirtërore. Romakët kur nuk qenë serioz në fen dhe besimin e tyre, perëndit e tyre tradicional ishin shprehje dhe trupëzim i legjendave dhe miteve të grekëve të lashtë, ndërsa duhet të theksojmë se ata besuan në këta shpirtra thjesht për të ruajtur lidhjet shoqërore me të cilat mbaheshin dhe ishin të bashkuar. Atyre nuk i lejonin perëndit të ndërhynin në jetën e tyre praktike, madje atyre u duhej të merrnin leje nëpërmjet gojës së orakujve, kur donin të shpreheshin për të ardhmen, nësi pyeste dokush. Por sa atyre u jepej leje të urdhëronin ligje morale për njerëzit. Rënja morale në Republikën e Romës. Nga fundi i epokës së Republikës, te romakët pati një rënje morale dhe kafshëri, ndërsa deti i luksit, shturjes dhe shfrenimit në të jetuar, vërshoi aq shumë sa që tronditi rënd gjithë sistemin moral shoqëror. Ndërkohë amerikani Draper e përshkruan këtë gjendje në mënyrë të përkryer. Kur perandoria romake arriti kulmin në fuqinë ushtarake dhe arritjet politike, si dhe preku shkallët më të skajshme të qytetërimit, në këtë kohë zhyt në shturjen morale, dobësimin fetar dhe rënien në nivelet më të ulta. Romakët e tepruan me jetesën e tyre, u dhan fort pasi jetës materiale, dëshirave dhe epsheve të tyre. Parimi i tyre ishte që jeta është shans për kënaqësi, dhe njeriu rrokulliset në përtë nga kënaqësitë në shturje dhe nga epshet në argëtim. Ndërsa mos përfillja e ndonjë hershme ndaj kësaj jete, si dhe qëndrimi larg ushqimeve ishte thjesht një praktik për të nxitur urinë ndaj ushqimit. Ndërsa qëndrimi tyre i moderuar ishte vetëm një rrugë që t'i shtojë jetëgjatësia e përjetimit. Sofrat e tyre shndrisnin me enë ari dhe argjendi të zbukuruara me xhevair, ndërsa mes tyre esnin shërbëtor të veshur me rroba më të bukura. Shtoktu edhe këngëtarët, balltarët, që këndonin dhe hidheshin të zhveshura. Koha kaloi mes banjave luksoze, sheshjeve të tyre, apo me gërsirat për leshje që vazhdonin deri sa njëri të binte në arenë, duke u përpëlitur i mbytur në gjakun e ti. Këta pushtues, të cilët mësyn botën, kishin kuptuar që nëse kishte e gjë që meriton të ta adhuroj, ishte fuqia dhe forca. Pasi me anë të saj njeriu kishte mundësi të bënte për vete atë që të tjerët e kishin mbledhur me djersë dhe me gjak. E kur njeriu del fitimtar në fushën e betejës, me anë të fuqisë të tij, atëherë ai i ka të gjitha të drejtat të konfiskojë dhe të përvetësojë pasurinë e të mundurit. Vetë kupole e shtetit romak ishte simboli i kësaj force nënshtruese. Pasi sistemi qyteterimor romak ishte drejt madhërimit të perandorit. Krishterizimi i romakëve. Dhe ja, tani ndodhi një ngjarje e madhe, të cilën historianët duhet ta shënojnë dhe ta shpallin me të madhe. Kjo ngjarje është hipja e krishterimit në fronin e Romës pagane.
Kjo ndodhte pikërisht me ulje në front të perandorit Romak Konstantin, I cili përqafoi krishterimin në fronin e patriarkëve në vitin 306. Dhe krishterimi, pa pritur arriti të triumfonte mbi paganizmin dhe në mënyrë të abitshme arriti atë që ase kishte ndëruar, një sundim të pakufishëm, një shtet tepër të madh, si dhe fjalën që ishte autoritare mbi çdo fjalë tjetër. Dhe duke qenë se Konstantini erdhi në pushtet me trupat e të krishterëve që u përkulën për të siur, si dhe me gjakun e tyre që u derë si lum për të andimuar atë të ngadhënjente, nuk kishte se si të mos u shpërblente këtë mirësi. Prandaj dhe ishte aq I bujare mirënjohës me ta, duke u lënë në dorë çelësat e perandorisë.